Four. Jakujeni. Ju shqiptarë regjis, nuk u dorzuat kur dhe triumfuat. Sepse ju jeni gjaku dhe shpirti një kombi që çfarë nuk pa dhe çfarë nuk hoqi në këtë qiell, po asnjë fuqi apo padrejtësi e kësaj bote nuk e zhbëri dot nga faqja e këtij dheu. Hapa sapi, ju dolët nga arsira e mbjetesës. Si rezident të damkosur të këtij vendi, në dritën e jetës si qytetar të barabar të këtij shteti, me vlerat tuaja të fjalës dhënë, të punës mbaruar, të korrektesës ndaj huajt, ju arritët të mos jeni më të huaj në këtë vend. Ju i bët vetes vendin tuaj në shoqërinë greke, duke fituar respektin e pundhënësit, besimin e fqinjit dhe dignitetin e njeriu të lirë në një vend demokratik. Ju erdhët, luftuat, fituat. Dhe mos e haroni kur, me ligj dhe me zakon, Greqia është sot edhe juaja, po aq sa ç'është e vet grekëve. Bashkë me grekët, ju shqiptarët jeni europianët e Greqisë.